Kabinetet e mamografisë në institucionet shëndetësore publike gjatë tetorit do të ofrojnë shërbim nga e hëna në të premte deri në orën 18, si dhe të shtunën deri në orën 14 falas. Lajmin e dha Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu nga Poliklinika Qendrore në Tiranë. E duam që të sensibilizojmë të gjitha gratë moshës mbi 40 vjeçare, për të kryer kontrollin periodik të gjirit, për të kryer ekzaminimin, 1 në 8 gra diagnostikohet me kancer gjiri. Prandaj është shumë e rëndësishme, shumë e nevojshme që jo vetëm përgjatë tetorit, por përgjatë gjithë vitit, gratë jenë të sensibilizuara, të marrin pak kohë nga koha e tyre për të kryer kontrollin periodik të gjirit. Për muajin tetor ne kemi vendosur që të kemi një zgjerim të orarit të funksionimit të ekzaminimit përmes mamografisë, do të jetë nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 6 pasdites, të hapura të gjithë kabinetet e mamografisë, qoftë për sa i përket poliklinikës qendrore, qoftë për sa i përket spitaleve tona rajonale. 500 deri në 700 raste të reja me kancer të gjirit zbulohen çdo vit në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë bën thirrje që vajzat dhe gratë të shtojnë kontrollet për të parandaluar në kohë sëmundjen.